fundi emisionit, na ke po shqiptar ka fundi gjithë dhe nisëm për De Gaulle që janë kështu ka shtëpia më mirë. Po. Presidentin pak pa qef. E ka një. E na jena menu për këtë punë. Qeni menu. E ka vlej këtë jari një kilë banonë, vja që kreministrës. Kreministrës? Presidentës, kreministrës, e qefi, që të ministrë, ja qënë. Edhe i blej të banonë në tybe se shtrajnë të spitalit privat, ka të drejtë. E një lem, na me që takotin të një letësim të vogël, sa të mujna. Këtu, isha Allah banë ma mire të, këtu dije që këti këmë thamë, do të shë s'pi thamë, po a njeri ko qef me lanë një laft mirë në fond, se a përshe, intervista shkej që shkej. Po, veç a bërë me fullin që të, veç ka me bërë një kontribut. Po. Edhe spitalet publike edhe private e në të Kosovës. Po. Edhe media ka publike edhe private. Si që kja jam, ja? Si ku që kja jam, dhe edhe me këtë logike me... Mos në lorë zoti pa kritik, pa satirë. Se... A pa i dhëmi me një sen, që jo në qëton që pëta thamë. Kështu që nëse që mesajin e more, po. Kuptimin ashtë ma tepër që ti the kryministja ku ka qenë kandidate për kryministë vitin 2019, aja ka full për nësime sektorat. Njeri ka njerë full se guma për mishit, po, full ka koqef. Po edhe... A për den? Jo vesh ka koqef, o ka pak edhe kajten me mujt njeri minal mirë. Fote! Një edhe... ogjë i nanës ten, pa të thonë me mujt mi largu kajten për i vetit, a qësë duhet me përbalet të bëjt prallë me parime. edhe... Po mjen mirë që përbajtume me qëton që është kritik, Po. Edhe ti kritik mu, mirë për na nuk po prishëm të ashtin. Nuk po thomën ty, onet një ati ka ne ki migje, ka ne ki bab, asë një musë po më thonë onet një aty ato ka ne ki. E mu, e isha ola, onet po thëmë, je që shto që shpo fulj. Se nuk voj që shto fot falqu. Minister, shumë familjeri që e konë intervjist. Onë u knoqa, që gjithë, a mësë të parime u knoqa. Shka të dëk duja që ullje. Duja e sonës. Duja sonës shumë e mirë edhe shumë ortopedike. Po, a për vërën që... Do të të është, univa ma komodë... Bile kjo e jodja më sa me kështë pësë. Jo, ma komodë, univa ma komodë se sonë në studio televizive, kështu, da din me karrika me këto forma që jenë, do të të rëndëm ta. Edhe, po më doket që ma shumë se sa karakteri emisionit ta, nëse audienta, edhe në univa mirë që nuk Na nuk tentojna kështu fort me për shembull më bësh shumë ekspert, asë nuk dina shumë se, ne? Po me bësh një ministër me qizme në mesian, që u ankove që s'po të bajnë, unë kom dalë të i kom lebe. Më në gjesët, dhe o t'jo është mirë me di që unë... Dhe më në mora si mesaj, më zdo është me thonë. Shka? Që kështë ti nuk po të bingë pusat e ministrë, ta? Jo, jo, kështë ti po të me thonë që nuk jenë të trau mu, dhe në qështë e mora si mesaj. Jo, mar, jo. Kuqë, më më kënë zëjë që të ashtë. Shumë falderit që e ka ministrë. Pa në, më nuk e harra.